Rijadi, një djalë 18 vjeçar, mjaft i harreshëm, një djalë me shumë shok I cili përkundër vështirësive që I has në jetë, atë e shohim çdo herë të buzëqeshur. Sot do ta vizitoj atë dhe shokun e tij të ngushtë Lenartin dhe do ta bëj një bisedë të shkurtër me të. Rijadi dhe Lenarti dy shokë të mirë. Tregoni diçka sa I përket raportit juaj. Unë me Rijadin jemi shokë që 6 vjetë, po ashtu Rijadin e konsideroj si vëlla, jena shumë shokë ngushtë, rrina ato në kohën bashkë. Do të thonë, jo shkollë, një pjesë të madhe kohës e kaloni bashkë, po Rijad? Po na në shkollë do më thonë jemi bashkë, për shkollës fillore, po ashtu tasha në të mesmen, jemi bashkë, po na do më thonë rrina edhe jashtë shkollës do më thonë bashkë. Po, shumë. Edhe më duket keni qenë pjesë e Sanimil, tash së fundi. Po. Ç'ishte ke eksperjenca juaj në koncert? Mirë, kom shumë. Kush kënaj? Kush kënaj? MC Gresha. Okej, po vjen shumë. MC Gresha, Allah I kolëzoni. Edhe pa shumë njerëz. Po. Lenart, sa është e lehtë apo sa është e vështirë për ty me qenë shok me Rijadin? Unë kaloj shumë mirë me Rijadin si Rijad, por për qasje dhe për probleme tjera jashtë, kena shumë probleme edhe unë si shok I tij, edhe kë, për shembull qasjet në trotuar, gjysma e trotuarve nuk mujna me kalu, për shembull edhe do të me ecë në për rrugë ndonjëherë, nuk kemi qasje në gjitha vendet. Rijad, për ty e vështirë kjo punë që nuk ka qasje? Po, për mua është si persona si të kufizume është e vështirë, si për gjithë persona si të kufizume tjerë, po unë kam fatit se po mbjen me livdu pak, kam një shok të mirë si Lenarti, që gjithmonë më qëndron afër, do më thonë, po gjithkush nuk ka kësi shok, edhe do më thonë tjerë menoj që e kanë ma problem. Kështu që do të më rregullu qasjet fizike në për trotuare, në për tualete, shkolla. Po familja? Për familjes me kom pas për krajin më të madhe, jam shumë krenar për familjen që kam, jam shumë I lumtur, edhe jam shumë e fat që e kam këtë familje, besoj që edhe ata e në krenar me mu. Shumë e bukur kjo, shumë e bukur, sigurisht që dhe pas një djalë si Rijadi patjetër që është krenari. Po, hajtë tregon për vllahun e motrën, çfarë raporti keni ata? Unë jam më I madhi për ty, kështu që ata më gojnë mu çdo herë çat të mëne, unë edhe di me ngu s'ka pak me fjalë, kështu, po, së gale. Ama motrën e ki shumë për qetë? Po, motrën du ma shumë për mu. Lenart, tregon për shkollën Gjingazulli, a është e qasshme për Rijadin? E qasshme është, por ka probleme te pragu I derës, është pak të lartë edhe është rrezik për Rijadin se do të më marr hez shumë për me ecë aty, do të edhe me shtyr Rijadin, prandaj është edhe rrezik edhe problem aty për me hi pak. Pa marrë parasysh që karroca e Rijadit është e punuar mirë krejt, por kjo qasje është... Po, shkoj kam problem. Shkollimin do të vazhdoj deri në fund, edhe pse mendoj se do kem në farë sfide, ashtu që kam pas në shkollën e mesme, për shembull nuk ka pas qasje fizike fare kur jam shku në atë. Po ka të drejtë Rijadi se kur kena shku aty, nuk ka pas qasje fizike dhe Rijadi ka avoku për me u rregullu. Po laboratorët e klasës ku janë ato? Zakonisht ato janë edhe në shkollën tonë, domethënë janë në katët e dyta, neve na bjen 3 herë 4 herë në javë me shku në çato laboratore, domethënë edhe nuk ka qasje fizike në to, kështu që dohet shokët e mi më mbart mu me një karros tjetër, prej katit parë në katin e dytë, domethënë pra është shumë problem I madh, domethënë është barë edhe për shokët e mi, pa është vështirësi edhe për mua.
Rijad, themelimi i grupit tim Rijad, po du me i lidh këto dyja, qysh ka ardhur si ide? Ka ardhur si ide se duke i parë sfidat e njerëzve me aftësi të kufizume, kom pas qef që me bë diçka që unë me kanë direkt ato me ndërhy. Mi ndihmu njerëzve me aftësi të kufizume me çka do që muj. Normal me ndihmën e bizneseve private, me ndihmën e UNICEF-it. Kështu. Edhe unë jam pjesë vullnetare e Rijad, edhe jam shumë e lumtur. Kështu cek. Po, por sa ke arritë tash me i realizu do ëndrat tua? Deri më tani i kena rregullu dëmë shkolla në 8 komuna e bërë të qasshme plotësisht për fëmijët që vijojnë shkollën me aftësi të kufizuar. Kjo është një sukses shumë i madh, duke e ditur se deri më tani asnjëherë nuk është bërë një punë kaq e madhe për fëmijët dhe njerëzit me aftësi të kufizuar. Pra, fjalë kom thurë se ky është një lloj misioni jetësor i yti. Po, misioni jetësor është duke u plotësuar. Shumë e bukur. Misioni jetësor është duke plotësuar, që është shumë e vërtetë. Dhe ki punë me bo shumë Rijad apo? Ende ka shumë punë, tim Rijad nuk do të ndalet, do të thonë ne do vazhdojmë të punojmë për fëmijët me aftësi të kufizuar, për njerëzit me aftësi të kufizuar. Kështu që çado që muj me rregullu është një sen i madh. Rijadi, i cili është inspirim për secilin prej nesh për shkak të ndihmës së UNICEF-it dhe bashkëpunimit me institucionet këtu në Gjilan, kanë arritur që të krijojnë kushtet e nevojshme për fëmijët me nevoja të veçanta. Prandaj, edhe ky veprim i sotëm na inkurajon që të gjithëve që mos të ndalemi asnjë ditë të bashkojmë forcat që fëmijët tonë, fëmijët me nevoja të veçanta, të kenë qasje në shkollë, të kenë qasje për çdo nevojë të tyre dhe të ndihen të barabartë në shoqërinë tonë. Sot zemrën e kam plot, sepse fëmijët po bëhen më të barabartë dhe gjithë përfshirja po realizohet. Ndoshta për ju një tualet mund të jetë gjë e vogël, por për një fëmijë mund të jetë pika kyçe sa do ta vazhdoj mësimin apo jo. Fjalimi në Gjilan nuk kanë fjalimi jam i parë që kom pas edhe ka pas bagit praneshëm atë, edhe kom pas shumë emocione edhe u kanë përurimi i parë që u bë me tim Rijad, domethënë edhe shumë jëmni i emocionum, po njëkohësisht edhe jëmni mirë. Jemi të pak të një reviz ku ti ke qenë në Bruxelles në vitin 2018, ati ke po prezantimin, pra në tregon diçka? Po, në Bruxelles ka qenë për mu një prej përvojave mia më të mira dhe edhe ato ju më ndihej shumë i emocionum, domethënë se unë si një 14 vjeçar kam qenë përfaqësues i gjithë Kosovës në Parlamentin Evropian. Kam qenë përfaqësuesi i fëmijëve me aftësi të kufizuar në Kosovë. Mu më kalon përshtypje atje, sjellja shumë e mirë parlamentare me mu, edhe më kalon përshtypje se më kanë dhënë një premtim mu që edhe pasi të kthehem në Kosovë, ata kanë me qenë zëri i fëmijëve me aftësi të kufizuar në Kosovë, domethënë edhe kur unë nuk kam mundësi me kanë atje në parlament. Rijadi është për në një i hareshëm. Për mua ka qenë shumë vështirë, sepse është dashur me dërgu vetë në shkollë, s'ka pas asë në mësues më mbështetës në shkollë, edhe është dashur me nejt në bord shkollës derisa e ka përfunduar mësimin. Rijadi u konë nxënës i mirë, u shoqënu me një herë me fëmijët e tjerë, në klasën e 7 jena shpërngull prej fshatit edhe jena ardhur në Bardhash, edhe këtu në fillim, kur ditën e parë, kur sa arrej, kur e kom qenë në shkollë, normal që nuk na kanë gjuhtë edhe kom nejt në bord shkollës, kom prit qysh ka me prit fëmijë tjerë, sa atje normal ka pas ma pak fëmijë, u konë shumë mirë, po këtu kom menue pak, ka me konë ma shtirë. Edhe kom prit deri në pushim gjatë. Në pushimin e gjatë, jem kthye edhe jem afruar deri të dera, kur e kom po
ju këshin rrethua shokë, që edhe bëjsh edhe thash lesën jo. Këto është transporti për fëmijët me aftësi të kufizuar për shkollë, edhe unë jam liruar me punue, domethënë edhe është shumë mirë edhe për jadin që u pavarësua për meje, edhe për mua që me punue. Në këtë mision jena bashkë me Rijadin, unë ku mu mundu që me qenë kraj djatë i Rijadit dhe kena me botë pa mundurën që me ja u botë qashme të gjithë fëmijëve dhe njerëzve me aftësi të kufizuar. Për mua është shumë e rëndësishme që i kam dy shokë si Lenarti dhe Adriani. E mendoj që unë kam fat të madh që i kam këto dy shokë dhe i kam shumë shokë të mirë, kalojmë kohë shumë të mira bashkë, më ndihmojnë, për gjithë s'ka. Unë me avokim kom fillu më marrë pej moshës 10 vjeçare, edhe një për krasët tima të mëdhej, në këtë pikë është Dafina Zuna. Dafina Zuna është për krasë e më e madhe që më ka ndihmu më shumë të që unë me pas mundësi me ngritë zonin për fëmijët me aftësi të kufizuar, sepse unë e mendoj që shumë fëmijë me aftësi të kufizuar e kanë aftësinë edhe janë të mëshëm me ngritë zonin, por shumica prej tyre nuk kanë mundësi. Kështu që kjo është një mundësi që më ka dhënë mu, jam falenderues deri në fund, edhe do mundohem me bëj më të mirën time tash edhe me timin ja. Çka të motivon ty për jetë, Rijad? Mu motivon shumë për jetë, diçka që kam qenë me po veten dhe barabartë me të tjerët, domethënë. Edhe që kjo është misioni jam jetësor, domethënë që fëmijët me aftësi të kufizuar mu trajtu të barabartë si njerëzit me aftësi të kufizuar, në përgjithësi mu trajtu të barabartë si gjithë njerëzit e tjerë dhe mi pas mundësitë e barabarta me gjithë njerëzit. Natyrisht nuk munguam as në ditëlindjen e tij të 18, tashmë një djalë i rritur i arti. U gëzofsh për jetë e matë. Dhe me mua është zonja Nona Zikerman, e cila është shefe e Unicetit për Kosovë. Mrs. Zikerman, thank you very much for being part of my TV show for children called Our Adventure. It's our pleasure to be here. Thank you for coming to our office. Yes. I would like to ask you a question about UNICEF that become part of Team Rijad. Can you tell us more about that? Well, as you probably know, UNICEF is an international organization which has a mandate to protect the rights of every child everywhere. This mandate comes from the 1989 Convention on the Rights of the Child, which sets out these universal rights that apply to every child. So we work to ensure that every child is educated, is healthy, is protected, but we have a special focus on children who might be left behind by wider economic and social progress. Here in Kosovo, like in many places around the world, one group that is often left behind are children with disabilities. And we use this word inclusion, but it's just a fancy term for saying that children with disabilities should have the same opportunities as every child to go to school, to live a healthy life, to play with their friends and peers. And today, there are just not enough appropriate education, health, and rehabilitation services to make sure that this happens for every child. So from our work around the world, we know that children with disabilities are not victims. They are not charity cases. They can contribute to their communities, they have a lot of energy, and they can overcome barriers when given the chance. And they can be agents of change. And who is a better agent of change than Rijad? Yes. Now 18 years old, he became an inspiration to all of us with his words during the pandemic, when he reminded people here in Kosovo that while we were living in pandemic lockdown, children with disabilities live in lockdown their entire lives.
So we want to make sure that Riyad's voice is heard as widely as possible, and that's why we work with Team Riyad. Yes. And how is going this work with Team Riyad? He's very enthusiastic, and I talk with him a lot, and he's lobbying for people with personal disabilities. Is the work going well? In the right direction, I think. I have to say that in 1 year, Team Riyad has accomplished quite a lot. They've built their brand, they've built their identity, and they've really brought together a lot of prominent celebrities and personalities for the cause of inclusion with children with disabilities. And they've met a lot of authorities in the municipalities at central level, and they've got a lot of attention on the issue to raise awareness about the challenges that children with disabilities face. So I think they've had a good first year. I am part of Team Riyad, and as a volunteer, not just me, but we all, are we doing a great job, or it's never enough? Or we have to do more and more? Well, you know, UNICEF works with prominent personalities all around the world, from the worlds of art, sport, music, social media, and these are really passionate people who bring their profile, who bring their energy to the cause of child rights. This is really important for us because it brings a spotlight on issues of child rights and, in this case, children with disabilities. So here in Kosovo, the volunteers have really been doing a great job. It's brought so much attention to this issue. And we have to remember that there's still a lot of stigma. People don't like to talk openly about disability. People don't like to talk openly about children with disabilities. And this means that these children can't be fully socially accepted. So when prominent people speak openly about this issue, it really, really helps. Private companies, in some cases, they're being part of Team Riyad. We need more of them. Here at UNICEF, we think that the private sector is a really important partner for child rights. And in many places around the world, we work with companies and other private sector actors like associations to leverage their resources, their innovation, to influence their business practices. Here in Kosovo, Team Riyad wants quick and tangible solutions for children. And working with these companies, they've already been able to build accessible toilets and ramps in Pristina and in Gjiljan. And the same kind of work is started already in 8 municipalities. So this is great. We think companies can do more. And I know that Team Riyad will be working to mobilize as many companies as possible to join the cause of inclusion. What about UNICEF? Is going to be side by side with Team Riyad more and more? Well, of course, we will stay close to Team Riyad in our joint journey on the inclusion of all children in Kosovo society. I should mention here that 2022 was declared the Year of Persons with Disabilities in Kosovo, which is very important. So we've been working a lot with Team Riyad within this framework of the Year of Persons with Disabilities. We've been supporting the authorities on some legal reforms for persons with disabilities, and this is very important because it will improve standards and give additional support for children with disabilities and their parents. We are also working at the local level to expand community-based rehabilitation services, to have more teachers' assistants and more specialized equipment for children with disabilities in classrooms. And we will continue to bring public and private sector representatives together with advocates like Riyad so that we can raise more awareness, so that we can change the public perception of children with disabilities in Kosovo and hopefully have even more investment in better, more and high quality services for children here. So when we are all together, we can do more things. Yes, a platform like Team Riyad is really important. UNICEF is one piece of the puzzle, media is one piece of the puzzle, public institutions, companies, when we all come together, we can really do something important. Thank you very much for this interview. Thank you very much for having me. Nice to meet you.